kur mendoni që Shqipëria ka pasur gjeneratën më të mirë të artën? Apo definitivisht tani është ai që kjo gjeneratë është. Pasi luajn, thuaj se gjithë futbollistat luajnë në kampionatet e forta evropiane, por jo vetëm si gjeneratë, edhe si trajner. E ki Berat Gjimshitin që ka fitu Europa Ligën, e përmendin Kristian Aslanin që është pall kampion i Italis, ki lojtarë që kam bu që thanë edhe përvoj në skuadra shumë mira, Ardian Ismali është një prej tre mbrojtësave me mas shumë të ndërprerit aksioneve, pasaj ki Ulber Ramadanin një prej vrapuzëve matë ndaj në Serie A, më thonë... Kjusaj gjithashtë lojtarë me shumë përvoj. Pashtë edhe Mita edhe pse është i ri, është një prej lojtarëve nëse zgaboj dhe në moshën 23 veqare ma, du më thonë përfundi moshën 23 veqare ma që pritët për ti, ishtu që... është mirë që Shqipnia ka edhe futbolist matë vjetër të cilët kanë përvoj edhe... Ka bo një kombinim... Hysaj, Elsi Hysaj, ajo është... E ka bo një kombinim... Edhe Gjimshiti ka bo... A jetin me Hysaj, ne ka bo një kombinim tjarë zakonëshëm, është punë e trajnerit Silvinio edhe e... ndihmë si ti e Zavaletës, po besaj, e ka bu një kombinim tjarë zakonë shumë kush dësaj përket, kush besaj, ose kush kisha dosht, faktikisht me shpërthy me Shqipërinë në këtë Europian, definitivisht është mbroja. Dëshira është me po me maksimumin mbrojen. Dhe me thonë bashkë me Dakun, mirë po mbroja është taj që... U kritiku shumë... është kritiku jashtë zakonisht shumë, i ka vujt lëndimet jashtë zakonisht shumë, nuk ka mujt me ndihmu ndeshjet e fundit, ndeshjet krucjale që i ka pas kombëtarën shqiptare, edhe po besoj është momenti edhe duhet me kom faktikisht momenti që broja me nabo krenar. Bashkë me krejt ekipin, e dim që faktikisht Shqipëria ka hysi një batalion ushtarak në gjitha ndeshjet e grupit që ka pas, ose ndeshjet kualifikuse, kështu që po besoj nuk ka me qenë befasi as pak në rast se kalohet grupi, sepse nuk ka qenë befasi as Polonia, as Qekia, kështu që as pak befasi në rast e kalohet grupir prej komtarës shqiptare. Okej, Gjermania, a me ndoni që mundet me pas presion me qënësë është në vendin e vetë? E dim që ka një ekip shumë të mirë, ka marë qmime, nuk është, dhe më thënë, një vend që nuk diskutohet, po a mundet me pas presion me qënësë është në vend? Po, mund me pas pak presjoni një koqire. Se dhe statistikat thonë që është treta e katërta nëse nuk ka bëj si favorit. Po, është në mesin e favorita, pas edhe Gjermania, për shumë që skuadra Gjermane, Borussia Dortmund është në finale të Championsit. Edhe lojtarë tjerë si Toni Kroos në Real Madrid dhe Ilkay Gündogan ka shumë futbolist me përvojt madhe. Plus ka lojtarë talentu me ka grupin edhe Gjermania shumë të komponum si vjetë. Une nuk pres shumë presion pasis Gjermand vetë si popull do këtë që janë të tëftë. Po u konë shgënjuse? U konë shgënjuse, po u konë tu e ndryshu gjeneratën edhe që atu ka hasë në vështirësi. Por për këtë Evropian besoj që pa dyshim është gotë edhe ka me shku shumë naltë. Une bile Gjermanin e shumë me Francën është ta... Jo, përjashtim të Angli, se Anglin nuk mëj mi morë seriosisht, se janë shumë entuziast. Edhe unë e shohë Francën si favoritin kryesor, nështë edhe Gjermaninë si komtarja e dytë favorite për me triumfun e Evropian.